Pa të hongër, s'ka me të lënë me të kënaq, krejt, ka me të kënaq, me të hongër, krejt se u këputa mas teje, bre, të dasi. O një fëmija që s'ka më gëzu, a një baba, a, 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 konzervë, si lëq. Hajde, hajde, hajde. O, zemra u knu. Hajde, qa bo? Hajde të ke lodh. Ah, jem këput, bre. Hajde, hajde qëtu e kena shtre. Ja, ja, veç e bo. Ja, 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 veç e bo. Hajde veç pak. E s'muj se kam pret baba. Ah. Dhe që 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 të farë meze. A ke marrë najsen a? Mirë ke, mashallah, i mirë ke. Hajde angsh me shnosh. Faleminderit. Që dën, hajde prishe pak. Ja, ja, baba, kam pret ja çoj mezen se s'bën. Xhaviti arson të me mbo shoqnije. A, ky këna fort, Xhaviti, Xhaviti që shkje? Hajde do ku ma vut. Hajde se ja, mo, sonte s'ka, shkoj. A në dhe nesër proma, se Aj, po qështu e kena për natë. Pa, pa, nesër jam gjujeti, unë du me dalë. Ku të prose veç që s'ka ka Po, po, eca, eca. Hajde, ej, rru, hajde, punë, po. Kujdes, ama, s'më shkoni, po. Gjysh u mëntu bre? Po jam mëntu edhe unë, po u vonu e djalë. Më t'ja shku, po, nështë po pret toze. Oh, mos ha bore, se nuk jena na kësi që hojna bore. Oh, që më këpute. Sa u bo mëre. Sa të s'kam. Ona e. Oh. Aj. Një. Dy. Ha, erdh. A u lodh? Jo s'u lodhëm, po jena untu. Au. Jena prek. Oh, Shka u vonuve? E be babo vonova. E sa e gjeta, e kom pru taze. Këtë keni taze, pitat e sa u bo një farë. Halla ka me në qytet. A tro me prit në rana? I, jo më çfarë ane, po. Toze ka. Te sa u bo, sa u ase, heni. Babo, sa për konzervë bre me unë gra. Konzervë po ka toze, a? E ke bishti mirë, pe ke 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 pse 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 qa po do me hongër, atë bi veç. Po mirë e kem toze, qa u heka te sa e prita, te sa e nxunat. Këshira be afatin, del be, a, do, o toze, besom një mu, toze be. Ja veç mu do këshu vonuve, thash po zdritën. Jo, besam nalën këta, ishin go ma poshtë, këta dy. Po. Shka ishin konë të hongër? Ja, si se parë pa da, këtë të hongër. Po më ne kishin konë të knu të bo, e kishin një farë meze pak, po këtë kanë marrë farë pula. A beshe që ata e kanë hongër bajat, me afat s'ka du. Ata kishin nxjerrë për jase. Na toze! Edhe është i zi pak. Kështu më i mund. Au!